Një protagonist i rritë e skuadra e Vardarit, një shqiptar, një iku drejt Tetovës për Jakub Berishën, por ka një tjetër që gjithmonë më shumë pofiton minuta, pofiton hapësira dhe hapësirave ju përgjigjet në mënyrë më të mirë të mundshme, shënon një gol në fitore rëgjeshme 3-1 për balë Makedonia Gjorqe Petrovit në Maxhari. Gjemal Ibishi sonte për herë të parë debutues në një emision sportiv pikërisht në Sportmania. Mirëmbrëma, Gjemal, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit shumë për ftesën që kjo është intervista ime e parë. Ke presion? Jo. Nuk ndje, bëndjesh mirë, sigurisht. Është njëtë si kur luan futbol, kur ke një lojtar me përvojë si puna Arbenit në krah, është më lehtë. Ti vrapo ai do bëj klasin. Dua pak minuta për Gjemalin. Gjemal, 18 vjeçar, 8 ndeshje në ligën e parë këtë sezon me Vardarin, 2 gola të shënuar. Nuk është se kanë shkuar keq gjërat. 3 starte në Mosgabofsha, 5 inkuadrime nga pankina. Po, për mua është diçka shumë, nuk kam menduar që të më rritë deri këtu, por duhet vërtetova që me punë bëj gjithçka. Qartë, po ke patur ndonjë lojtar që ke ndjekur, ndonjë, mos e them tash idol, por ndonjë udhërfyes apo thjesht futbolli të ka hyrë në zemër? Thjesht e kam pas në zemër çdo herë futbollin. Po në Saraj ke shikuar ndonjë lojtar? Keni Erdan Demirin dhe më po. Po, kam shikuar. Po Deleni me kaq Erdan Demiri dhe Xhemal Ibishi nga Saraj. Ndërkohë se debuton Xhemal Ibishi sonte në Sportmania, kam përshtypjen e si çarova emrin asaj kafenes në Saraj. Si ishte me dy televizor? Serana me dy televizora. I përshëndesim sepse janë kanë hapur syt vetëm për ty, ha? Po. I përshëndesim gjithë aty, edhe ato që shikojnë nga televizor, edhe ata nga televizori tjetër. Arben, e bukur gjithmonë të shohim kështu djem të ri, talente të ri, i thash me shaka më herët, po bën te Vardari atë që ke bërë shumë më herët ti. Jo, po s'është më rëndësi Vardari apo Shkëndija, domethënë është mirë që dalin këto talenta. Kam dëgjuar për këtë dalin kur ka qenë ke tri te Vardari. Më ka thënë dikush që është një sulmues i mirë. Dhe i kam pa disa video këtu në YouTube, po është një çon i madh këtu top tipik sulmues që i kërkohet në këtë futbollin e sotëm. Kështu që tash me lojë që po tregon këtu Vardari, inshallah ka sukses edhe vetëm gola. Qartë. Po një sulmues vetëm gola është me rëndësi bash. Golat të nxjerrin në pallë pa reklamë. Golat bëjnë vetë reklam. Qartë. Nxjerrim emisione, është i madh, thot Arbeni, kemi ulur që të përshtatet me ne, sepse po e quam komb, në base nga kalon. Gjemal, sigurisht që ëndron, kërkon, punon, të jesh titular të Vardari, ashtu si që ishe dje. Pret, në tardmen, në base nuk është Vardari, kulmi që dëshiron të i? Reprezentacioni Maqedonis, të unë në ndjet, aje, shpresojnë unë e si njëshin, pas taj një transfer jashtë vendit. Po, si që tash, ajo me punë bëjë gjithë shka. Pre kur jetë e Vardari? Prej që 2 vjetë të gjysë. Po ku ke filluar fillimisht? Fillimisht kam filluar të Treska, është shumë herë të shkjo, pas të e dola në Saraj, prej në Saraj në Metalurg, dhe prej Metalurgit në Vardar. Qarë, mirë në Saraj, Treska, këto dy e pak me nga tonë, mirë që s'ke përfunduar ata që në tojne, që bëjnë sporte në ujë, por thjesht një rrugë e bukur, për të vazhduar për para, ne vazhdojmë të ndjekim, shpresojmë një ditë kur ti jesh jashtë, të dish që ke debutuar në mision këtu. A, sigurisht. Arben? Po mirë, tash është 18, që shtu? 18. Do më thonë që 2 vite gjysë është në Vardar, do më thonë me 15 gjysë është në Vardar, për para ka qenë në ato grupë moshat e Metalurgu. Qarë. Do më thonë ato nuk ka qenë shumë rëndësi se a ke qenë në Vardar me ato grupë moshat, apo në Metalurgu. Do në tuash është në vendin e duhur, në kohën e duhur. Ka qenë rëndësi, po që ka përnu dhe është zhvillu si futbolist. Për më shumë që tash ka edhe një kontrat profesionale me Vardarin, ko më parë, ka firmosur, të ndryshon në ndjenjën, të jepat ndjenjën e më në fund jam profesionistën. Po ajo nuk është fundi kur një qëmbull që kam firmosur, apo për mua është një kënaqësi shumë e pavesueshme që kam firmosur. U ndjeve mirë kur të dhanë kontratën profesionale? Po. Qartë. U ndjeve shumë i lumtur. Po kur bën gola? Ajo është gjë më e lumtur. Në nisi me Gjemalin, nuk është provokim kjo. Mirë që Akademia Pandev hum, por për ju keq normal. I ndiqni rezultatet e Shkëndijës, ha? Po. Shpresoni në gabime. Ne më shumë shikojmë përpara ne që të fitojmë çdo lojë, të marrim 3 pikë të mundshme, por deri në fund të sezonit çka do ndodh? Do shoh. Shpresoni Shkëndijën të kap një krizë, ha? Po shpresojmë, ne do të punojmë, do të bëjmë gjithçka që të arrim. Gjemal Ibishi, më bukur të shohësh veprën tënde sa të tjerëve.
Sa ishte fshirë të fitoni? Po ne patëm dëshirë që kishim domosdoshmë të fitojmë, që të marrim 3 pikë të sigurta, që hap pas hapi të mrim deri dikun, që të ndjekim Shkëndijen që është përpara nesh. Kishit presion dje para ndeshjes sepse humbët 2 ndeshje në Tetov dhe tash. Po ishte pak vështirësi, por me motivim, me gjëra. Futbolli ka këto gjëra? Po. Është gjë normale. Realisht, realisht. Beson që Shkëndija është një hap para jush apo cilat janë ambicjet e Vardarit? Është mos na zbulosh fshetësi çka keni hum brenda këtu. Ti bën impresionist, por thjesht normal ajo që është për t'u deklaruar. Po ajo shihet, fakt Shkëndija është para neve, por ne bëm dy gabime, tona që nuk duhet të ndoshta ti bënim. Por futbolli është ashtu. Do gabojmë ndonjëherë, ne do gabojmë ato. Në fund nuk i dihet. Në fund kampiona që do gabojmë më pak, ha? Xhamal, tabela kjo duke reale apo mendon që keni mundur më shumë? Po si të thash, kjo është diçka që nuk e pritëm që në ikin kaq lart Shkëndija, por shpresoj që ne do shikojmë çdo lloj të fitojmë, maksimumin të japim. Besoni në vazhdim por, për ta zvogëluar distancën? Po besoj që po, do të shikojmë ne të fitojmë s'pari, por çfarë ndodh Shkëndija? Po qartë, po është zvogëluar distancën, rikthehen apetitet për titull. Normal. Ti do të dalësh kampion. Normal. Qartë, edhe do dalësh një ditë. Tash vaj zoti i krejt dalin. A me Vardarin, a me ndonjë skuadër tjetër. Të Xhamal, si të duket, je i ri në moshë, por thjesht e njeh rrethana të futbollit vendor. Tabela si të duket ty pas 21 xhiro? Po tabela siç thoya më parë, pasi patëm ne ndo gabime që i bënëm, që nuk duhet të i bëm, ndoshta do të ishim edhe më mirë, por po këto ekipe tjera, si duket, është Real, aq sa e njeh ti? Po ekipet janë të vendosura mirë, po siç tha edhe Arbeni, Shkupi ndoshta do të ndonë ngaron për Evropë, po shpresoj që të marrin veten, a? Të marrin. Kush preson pas 3 xhirove, a? Apo pas këtë xhiro shpreson? Po shpresoj që të marr ndonjë pikë me Shkëndijën. Qartë, a? Po pas ta xhiron tjetër, Shkupi? Do shoh. Të humb, a? Kjo është matematika që bën te Vardari Arben.